Në kohën kur kryeministri Rama do të mirëpres në Tiranë presidentin serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev për të diskutuar mbi mini Schengenin ballkanik, lëvizja vetvendosje me qendër në Shqipëri do të jetë në protest. Përpara hotelit ku do të mbahet mbledhja, përfaqësues të vetvendosjes shpalosën një pankartë me foton e Vučić dhe mbishkrimin: "Këtu një kriminal lufte po vjen të pozojë si bamirës." Kreu i vetvendosjes në Tiranë, Enes Sulstarova, kujtoi se Vučić i ka shërbyer Miloševićit. Më gjatë nesër do të përndisim në këtë hotel presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili është kriminal lufte për mendimin tonë, i cili nesër do filloj në Shqipëri disa aktivitete në formë bamirësie, dhe kjo bamirësi është edhe shpjarje që bëhet figurës së tij si kriminal lufte, sepse Vučić ka qenë ministër në qeverinë e Miloševićit në vitet 99, kur janë bërë krimet të llatashme ndaj shqiptarëve. Serbia s'i nuk kërkuar falje për krimet që janë bërë. Vendimin e kryeministrit Rama për të mirëpritur në takim Vučić, drejtuesi i lëvizjes vetvendosje në Tiranë, e konsideroi një shërbim që po i bëhet presidentit serb. Janë 20 miliardë euro dëme që Serbia ka shkaktuar Kosovës. Për ato borxhe, në vend që Serbia t'ia kthejë shqiptarëve të Kosovës, nesër dhe pas nesër Vučiçi do të për Shqipëri duke u hequr si bamirës, duke u gjendur në këtë periudhë fatkeqësie për kombin shqiptar, duke shfrytzuar këtë situatë jashtëzakonshme. Ai do marrë rolin e një bamirësi dhe këtë gjë ja lejon kryeministri ynë Edi Rama. Vendimin e presidentit kosovar Hashim Thaçi për të bojkotuar takimin e mini Schengenit ballkanik e cilësojnë të drejtë, ndërkohë që një ftesë për bojkot e kanë për kryeministrin e Rama. Është vendim i drejtë i Kosovës që dhe Shqipëria duhet ta ndjekë për mos marrë pjesë në të tjera aktivitete që ja kanë bërë me mini Schengenin. Mini Schengeni nuk bën asgjë tjetër veç se afrohen shqiptarët. Është një fasad për të shtuar hegemoninë serbe në rajon dhe për të lënë mundësi depërtimit më të madh të ekonomisë serbe në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni edhe më gjerë. Pas takimeve të zhvilluara në Novi Sad dhe Ohër, Rama, Vučić dhe Zaev do të takohen në Tiranë për të çuar përpara idenë mini Schengenit ballkanik, një iniciativë që lindi më njëherë pas vendimit të Bashkimit Evropian për të mos çelur negociatat e antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut.